Qeveria ka hedhur për konsultim strategjinë kombëtare të zhvillimit të agroturizmit në Shqipëri. Ky dokument synon të mbështesë zhvillimin e agroturizmit përmes zbatimit të një qasje të bujqësisë shumë funksionale, duke siguruar një ndikim pozitiv në mirëqenien e komunitetit rural. Gjithashtu, strategjia propozon që të kontribuojë në zhvillimin e proceseve bujqësore që mund të ofrojnë produkte cilësore dhe të sigurta duke ruajtur traditën dhe biodiversitetin e territorit, si dhe duke shmangur shpërdorimin e ushqimit. Në objektivat kryesor parashikohet rritja e numrit të njësive agroturistike të certifikuara për mirësimi të cilësisë së shërbimeve dhe i veprimtarisë pritëse, rritja e aksesit në digitalizim dhe lehtësimi bashkëpunimit ndërmjet sipërmarrësve dhe aktorëve në sektorët e bujqësisë dhe turizmit. Strategjia vendos gjithashtu një fokus të veçantë në nxitjen e barazisë gjinore dhe respektimin e të drejtave të njeriut dhe minoriteteve. Sa i përket sektorit, strategjia konstaton mangësi të të dhënave të agreguara për të llogaritur ndikimin tërësor në aspektin e të ardhurave në sektor dhe në ekonominë kombëtare. Pavarësisht kësaj, dokumenti vjen me disa projeksione deri në vitin 2027, ku vlerësohet se xhiroja aktuale e një subjekti agroturistik për llogaritet në rreth 142.000 euro në vit, krahasuar me objektivin e pasjes së 100 subjekteve të certifikuara. Deri në vitin 2027, qeveria parashikon se do të kemi një ndikim në ekonominë kombëtare në vlerën 14.2 milion euro.